Para lajmërimet e qeverisë se të gjitha bizneset e palishme do të çohen për ndjekje penale dhe serioziteti shfaqur për të luftuar informalitetin duke filluar me aksionin e shtatorit. Ka trembur subjektet që punojnë duke shmangur rregullat. Ditët e fundit, në qendrën kombëtare të regjistrimit ka pasur 12 të bizneseve që regjistrojnë për herë të parë aktivitetin e tyre dhe formalizohen. Çdo ditë bëhen rreth 200 regjistrime fillestare, ajsa është totali veprimeve që kryen QKR në një ditë të zakonshme pune, për të gjitha llojet e shërbimeve që ofron. Fluksi ka qenë dhe vazhdon të jetë në rritje. Për ditët e fundit ka qenë një mesatare prej rreth 200 aplikimesh në ditë për regjistrimet fillestare. Bizneset janë ndërgjegjësuar, duan të formalizohen dhe kanë ardhur. Ne jemi të gatshëm dhe jemi të vendosur të shërbejmë. Dhe si kurse po shërbem dhe po e ofrojmë shërbimin ton dhe jashtë orarit të përcaktuar. Punojësit e QKR-s shprehen se për veçorëve të zgjatura, në këtë periudhë janë ndërprerë edhe pushimet dhe po punohet me kapacitet të plot, duke ofruar shërbime në 8 sportele. Statistikat tregojnë se krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, fluksi bizneseve që regjistrohen për herë të parë është rritur me 89%. Subjektet e parregullta kanë afat deri në fund të muajit për t'u regjistruar dhe për t'u bërë formal. Pasi në shtator do të nisë aksioni i paralajmëruar nga qeveria kundër informalitetit, me kontrole intensive dhe penalitete të forta deri në ndjekje penale kundër të palishmëve.